Përpara se të fillojmë, do lutesha që t'i bëni subscribe këtij kanali dhe pastaj të klikoni në ikonën e zile që të mos mbisni as në postim të ri. Një makinë ka shpërthyer në flak në zonën e Laprakës në kryeqytet. Sipas policisë, ngjarja ka ndodhur rreth orës 17:20 te kryqëzimi i Laprakës, ku si pasojë një defekti teknik ka marrë flak në ecje makina me drejtuesin KV, ku ka vetëm dëmë materiale. Grupi hetimor dhe shërbimet e policisë ndodhen në vendngjarje dhe vijon puna për zgjedhjen e plot të rrethanave të ngjarjes.